Edhe ju shof, ma shumë se unë e pini cigare. Kush, una? Ju. Po. Unë e spi që katë shumë se ju. Unë e Albi. Albi? Sa sa pen ti? Albi? Hajde. Unë krejt të ndite na i pi dhe copa si pi. Krejt ditë. Po, po, valla. Da të pa. Si pi ma shumë, po da. Hajde, Luqka. E di se sarë që të marë e shovjetar. A i ka në në suarek? Qysh jo, moj, po në dojt i kam suarekës të grikoce. Hajde më kënjë për në grikoce. Mami me kopi aty dhe. Ne? Po, qysh, bia mërkica, ja s'ki një kur suareka. A ne? Së këmë ditë se gashi ka... A ti shkripsa? Jo, gashi ka në klin, ka... Që din, gashi ka shumë, pëza. Këne hangë shumë, ma. Hajde, Loqka. Shumë më reftoft. Jo, shka me ba me ty aty. A ki shkreps? Knaqu, se ftoftë t'ja shkë. A i shkert? A po vjen i thot, a i qa me ba me ty, i thot kjo. E ku shë është aty? Blerandi. A, më parë që me ba me ty. Kica e kishë thuare, këshu me donë? Qa me ba të me ty, me letë me ato s'pulli kështu, po shkën zauna. Tja, a i për vjen. Kush? Mosë më fëtë mu që aty. He, mu, ha? Pa, ha? A të thashë më ty gja? Që do vërë? Ske nevoj me thënë Albi vjen. Flasë për veti. Që moj që dhe nuk se kjo. E, anë me shkua? Kush të aty me shkua? Të thashë më ty gja? Më nërvëza që? Po jo, si jam të nërvëzo, për ske nevoj me thënë Albi vjen. Më ke pa mu të shku najherë? Jo. E, pra. A ta shtydhe me që puqër? Jo, se është umbje dhe umunova me shtrydh. Ta me këthen që? Jo, jo, është në një likur që më ka dollë. Halo, s'ka dollë e bardë. Gjure? Nështë se është për taj natën. Hajde, shku më funim të ashtë. Shka thove? Gaqë. Shka thash? Kica i thash, aski një kur suar e ka? A e bashkë qytetit suar e ka sa më në i shatit? A vranit. A një ju shqipje. Mushtishti. Mushtishti. 5 minutët për është ishte. Po, për diko. Për koshë, po. Unë shko dhe kom për koshë. E, so, ajo është pak ma në grikoce. Njerë janë mushtishtë që ta një grikoce. Gatë mushtishtë, më një që më një mushtishtë në katë. Po. Një ure këpërcen, i bërë një që. A më bërë një që ka tonë me qikë. Edhe hajla kam bërë një një zërin ujtë. A, vavë. Shumë fukaraja, shumë. Kam kanë këm kajtë, unë shumë. Të me ne që kësmet ku të piktujtja, ne që lukit vorrin. Se gjina... Shumë në ka dashtë, o mos unë ka ardhë... Që me thamë ka ardhë... Unë ka ardhë keqë. Keqë, gjunaf. Se u të që më pa qikë, mos për pjenë nga i ercim frakt, adin? Pa. Se kuj në kështu në gjumani, em ka përmu... Se azari em ka. Oh. E tani, ali me së... E me sëjtë qilë ka dikë. Që si ju ka pra? Kanceri ka dalë. Kush ka qenë aji? Gjyshi. Gjyshi? Po. E më ka dash më shumë. Shumë ka dash. A i thunë edhe ju, Lokë. Lokë. Bab Lokë, Lokë. Unë shka që gjëndë sabaj, edhe në shpuritin, adin se në kam fukara. Dhe në shpuritin, unë shka që gjëndë sabaj, e aji, edhe ka pat një matë, qaqi, ka pat e mnin. Shumë. Unë të njësë, më shku kur kusovë se o të që, më pa më kështu, se e zbesoj këse më qikë. E të kja, ja, kujtimi është janë. Kujtimi ki po sa mërë na, po është zotën. O, sa mërë të bukur. Një na. Shumë. Bja mërë në që ke pas? Shehu. Shehu. Tani që kom pa, tani kujtë dikë, tani... A mi më këtë e vorri, më zë përdi ka ku kajtë, se fëkara o prej të me një gjëvorri me vërë mirë. Mi e bërë këtësohet, se kështë ta me një gjëvorri? So shtrajtë, mora që shlypë me bo. E bëjë të mirë, këtësohet. A të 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 të? Na jasin, na jasin. A e mëslimon, po? Po. Pile te këm po 13 vjetë jam falë, 14 vjetë këm po. Ta një gjinja më kanë gjiku, më ka thonë, ti po se s'falë, për ty po, haram. Po, për çka haram? Që ki ban ti? Ska lidhja, aty veç zote e den. E donë, kur kush mundat me dit? Ata të njerëzit që para gjikojnë, do në me këshu njerëvit vetën e vetë. Unë s'kom qef me para gjiku. Ti den,
mendimin ta e ke, tani s'ku, tani që kose m'fal, s'ku m'menu, ok, pëse m'fal. Ti e një vetën, ajo ka rëndësi. Po gabim. Ajo është, a një ti vetë vetën tënde, a din vetën tënde, qaq, kur e ke shpirtin e pastër, edhe kur je lidh me Zotin, s'ko sa një matë, matë mirë. Njerëzit që ka të thojnë, mu këtu m'hin, e këtu m'dalë, edhe unë këm pas para gjykime tjetës. Normal, ti e ki pak maran, a din kuptoj, po. Ama krejt se cili njeri kena pas para gjykime tjetës, se cili njeri, si pësan. Si bësht mirën, si keqen, je para gjykume gjithmonë. Ato para gjykime si kena si herë, njerëzit gjykojnë gjithmonë, ti vetë vetja, një vetën tane, ma mirë se gjithë, ajo ka rëndësi. Kush do që do letë folë, hiq, që të m'hin mu, që të m'dek. A, përpajt, ti din që ka? E ditë, kuptoj, ojë do një kletë. Mm-mm, soma. Jo, a? Ndryshën. Edhe ta shumë ka para gjykime tash. Ka ekstremisht, alo shumë ka para gjykime. Ama është mirë me mu pajtu me realitetin, me bo poqe me vetën, a ki bo ti poqe me vetën. Qaqë, për njerës tjerë më stani. Se, unë ku mindu që së të tëmë, pëse më ka falë për Zotin me mendim tjetër? Se unë s'ku mindu kur s'ku ti e qesin, ku tel në najrë, thëmë jemi e s'qe i suritët të ku jam ka një vogël, nuk kanë të qikë, gjithë. Unë kështu, këllam jam kështu djallë, unë kështu, me këtë barë, dhe gjithë. Gjithë, edhe gjithë në kënë nanë, në këmë të shumë, gjithë. Në kënë nanë, në thëmimi nanës, ti këtë të një qikët. Apo vini mërën asë u mërë dhe një apë shalë zutin. Ti e këtë është babën, ahetë të babën e nanë. Sërë mërë unë dasë për babin, shpirtin edhe për ta. Për që ta je pale kështu, qëtojnë së gërë burnish, atin? A pa? Unë për babin dasë. Shpirtin shumë për ta, në qa zemrën. Babi, të du shumë. Shumë e du babin. Shumë, shumë. Êshtë gjithë shka për muaj. Asha zote. Lumi është. Lumbi. Lumbi. Që kjo? Që që Monikës? Ko ke Monikën? Që po të që? Kene lujta? Ha? Kene lujt paka? Harbë shumë kërvet. Fullum. Ka me ma, hajde. Tu luj me lojra. Ka derë. Ka derë.